Në vitin 2013 nisi si një dëshirë personale dhe pasion i të riut Elion Puka, por sot është krijuar një ekip me mbi 120 sportistë që përfaqësojnë vllaznin në taekwondo. Gjatë këtyre viteve, kanë fituar 10 medalje në garat kombëtare dhe ndërkombëtare, ndërsa së fundmi u shpallën edhe kampion të Shqipërisë për grup moshat e të rinjve dhe fëmijëve. Është një sport që është i papam. Kam shumë teknika dhe gjana që s'ka mujtë kur më bo. Jam Nejla Uruqi edhe kam 2 vite e gjithë që mërë me këtë sport. Gjithashto kam marrë titullin kampione për 2 herë rallazi për këtë vit edhe si sportistja ma mirë teknike. Unë jam Isra Meta, kam 8 vite që mërë me këtë sport. Në tonë të vite dhe më titullin kam fitu. Trajneri Elion Puka tregon se ky sport përveç përgatitjes fizike i mëson fëmijët që të rriten me disiplinë të fortë dhe respekt. Në fillimet kena pas pak vështirësi dhe realisht të pa, domethënë, ambientin, vendin, ato mundësitë që ne ofrote, nuk e kena menduar që kena me pas kaq shumë mësivizim. Ka një pjesëmarrje të gjatë tani grup moshave, që nga mosha 4 vjeçare ne kena grupe të ndame, kena grupe që janë edhe përfshihen edhe shumë vajza, sidomos kohët e fundit janë të marrë pjesë shumë edhe gjinia tjetër femërore. Interesi i prindërve për aktivizimin e fëmijëve është i lartë dhe për këtë arsye klubi vllaznisë në taekwondo do zgjerohet me ekipet e fëmijëve edhe në qytetet e Malësisë së Madhe dhe Vaudesit.